ti që më dëgjon nga shtëpia, ti që më dëgjon nga kudo ku gjendesh, e vërteta e madhe është kjo. Ne jetojmë në një botë të padrejtë. Dhe drejtësia nuk ekziston. Të gjithë ata që kërkojnë drejtësi, liri, demokraci në këtë botë, përjetojnë vetëm një iluzion të madhë. Bota është e më të fortit. Kjo tokë i takon më të fortëve. Kështu ka qenë prej fillimit. Kështu do t'jetë deri në fund. Ti që më dëgjon nga shtëpia, ti që bësh pjesë, me të drejtë, e përfshihesh emocionalisht me dhimbjet e popujve, me dhimbjet e grave, të fëmijëve, të jetëve të humbura, kush e këto bombardime, këtë gjak të derdhur në Ukrainë, në lindjen e mesme, në Azi, kudo ku ka gjak, kudo ku derdhet gjak. Kjo nuk është një histori me drejtësi, motra dhe vëllezër, shqiptar dhe shqiptarët nderuar. Ne jetojmë në një botë pa drejtë. Bota nuk është e drejtë. Bota ngjason me një oqean ku peshqit e mdhej hanë dhe kanë në gostin e tyre të drekës dhe të darkës dhe të mëngjesit çfarë të dëshirojnë prej peshqve të vegjël. Kjo është bota. Kjo është tradita e botës. Vendosin më të fuqishmit për njerëzimin. Vendos më i forti për njerëzimin. Nuk vendos morali, as drejtësia, as rregulli, as normat, as lotët e nënave, as britmat e fëmijëve, as lotët e baballarëve, as varret e hapura, as pallatet e shëmbura, as emocionet, as gjokset e çara, as zemrat e shkëlyera, as shpirtrat e shkullur nga gjoksi. Nuk vendosin këto për botën. Jetojmë në xhungël. Kështu ka qenë njerëzimi. Njeriu është krijesë e rrezikshme. Është e vetmja krijesë mbi tokë e cila ha llojin e vet. Mos e harroni kurrë këtë. Njeriu është krijesë e bukur, e mahnitshme, e mrekullueshme, por njeriu është njëkohësisht krijesë shumë e rrezikshme. Njeriu është e vetmja krijesë që ha llojin e vet. Ujku nuk e ha llojin e vet. Luani nuk e ha llojin e vet. Tigri nuk e han, leopardi nuk e ha, kafshët e gërsirat në pyll nuk e han vetën e vet. Nuk e ha llojin e vet. Këtë e bën njeriu, sepse njeriu është krijesa më e rrezikshme mbi sipërfaqen e tokës. Pjesa tjetër, me liri, me demokraci, me këto analistët e paqes dhe të dashurisë dhe analistët e luftës, analistët e perëndimit dhe analistët e Rusisë, të gjithë janë me agenda, siç ju kemi thënë, dhe duan që bizneset e tyre të vazhdojnë. Kjo është e vërteta. Dhe në qoftë se ti dëshpërohesh, unë i bashkangjitem dhe solidarizohem plotësisht me dëshpërimin tënd. A do të qajm, eja të qajm. A do të dëshpërohemi, eja të dëshpërohemi. A do të bërtasim, eja të bërtasim. A do të shkullim flokët e njëri tjetrit në rrjetet sociale, si që bë paturpsisht vetëm para disa ditësh, me një zonjë të nderuar, që unë kam mikesh në Facebook, Mirela Jorgo, pas kam bajtur një qëndrim, thonë, par pro-Rusis, apo ku digjon, unë nuk e kam ndjekur, dhe e kanë masakruar. Në fakt, ajo ka thonë disa fakte. Disa të tjerë masakrojnë disa analist apo komentues të cilët mbajnë anën e NATO-s apo mbajnë anën e SBA-ve apo të Amerikës apo ku diun se çfarë. Ne në fakt jemi shndrruar në një shoqëri shumë e rrezikshme që ha njëri tjetrin, kafshon njëri tjetrin për një konflikt i cili duhet ta bashkojë njerëzimin, duhet bashkojë botën, sepse ne kontrollohemi nga krijesat më të rrezikshme të planetit. Janë të njëjta duar, të njëjta duar që shpikën pandemin, të njëjta duar po shpikin luftën e dytë dhe tretë botërore, të njëjta duar mund të nxjerrin të tjera flama, të tjera rreziqe të cilat mund ta presin njerëzimin për ditët e ardhshme. Askush nuk ka garanci për asgjë. Unë ndjej që jeni të lodhur, unë jam i lodhur si ju, e ndjej që jeni të traumatizuar, dhe unë jam i traumatizuar si ju. E ndjej që ka filluar paniku në rrugët e Tiranës, kam dëgjuar portalet sot dhe një pjesë të televizioneve duke folur qartësisht për një pjesë të supermarketeve të cilët janë të boshatisura nga raftet, sepse një pjesë e tregtarëve duan të abuzojnë me çmimet për arsye të naftës, ndërsa një pjesë tjetër ka shkuar populli masivisht për të blerë ushqime, sepse është i trembur nga lufta, është i traumatizuar nga lufta.
është i tremur nga ajo që mund t'i presë. Njerëzit pyesin ç'do të bëjnë me paratë e tyre, me ato 2 lekë që kanë grumbulluar. Njerëzit pyesin a do të ketë krizë mielli, a do të ketë krizë buke, sepse askush nuk di asgjë. Njerëzit pyesin nëse do të ketë kriza të tjera, pandemi të tjera, do të ketë viruse të tjera pas kësaj lufte. Askush nuk di të thotë asgjë.